Problemeve të shumta me të cilët po ndeshet Shkodra në këtë sezon turistik i bashkohet edhe pedonalia. Investimi me vlerë rreth 12.000 euro për vendosjen e pistoneve që bllokojnë qarkullimin ka shkuar dëm, pasi hapja e tij në mënyrë të pakontrolluar në orarin që lejoi kalimin e automjeteve solli dëmtimin e tij edhe të makinës. Aktualisht dy nga këto pistone janë jashtë funksionit dhe për të bllokuar qarkullimin, policia bashkiake ka vendosur që të rikthejnë në përdorim piramidat plastike. Edhe pse janë një zgjidhje provizore, ato shpesh largohen lehtësisht nga drejtuesit e mjeteve që shkelen më pas orarin e kufizimit të lëvizjes, duke qarkulluar në pedonale. Në këtë sezon që numri turistëve rritet dhe shëtitjet kanë fluks në këtë zonë, kërkohen masa më të shtuara, për të cilët duhet angazhim si policisë bashkiake ashtu edhe asaj të shtetit. Zona muzeale në të gjithë gjatësinë e saj ka këtë problematik. Bashkia Shkodër ka premtuar se po rishteh mundësinë e riparimit të tyre, por deri më tani ende nuk ka arritur në një zgjidhje.